Ja, edhe ne do të qëndisim flamurin për ditën e shënuar. Së paku nga filmi Nëntori i dytë, të gjithë dhe u kujtohet Marigo Posio, vajza që qëndisi flamurin e pavarësisë, i cili u ngrit nga Ismail Qemali në Vlorë. Shtesh i vajzave të Vlorës sonë. Pas më shumë se një shekulli, Besa e qëndistare s'ka vendosur të ekspozoj për herë të parë në Korçë të gjitha objektet e veçanta të Marigos dhe familjes së saj. Ajo tregon se gjithë këto vite i ka ruajtur me fanatizëm objektet e trashëguara nga familja Posio. Këto mamaja time i ka mbajtur me fanatizëm, i ka ruajtur, unë kam sa diktacion dhe knajsin më të madhe që të paraqes të gjithë jetën veprën dhe punën që ka bërë kjo adetare në shërbim të kombit. Për koleksionisti Niko Kotheria, kjo ekspozit mbart vlera të veçanta historike. Është interesante sepse ne aty kemi nxjerrë për herë të parë deri më sot reliket dhe objektet e përdorura nga Marigoja vet dhe nga bashkëshorti i saj, nga patriotët e dalluar, pjesëmarrëse në kuvendin e Vlorës së shpallës pavarësisë, Jovan Posio. Njëkohësisht kemi një gjergjef që është përdorur nga Marigoja dhe që aty janë qëndisur dhe flamuj nga dora e qëndistares tonë të flamurit. Ekspozita do të qëndrojë hapur për disa ditë në Muzeun Kombëtar të Arsimit.